Sëmundjet efektive dhe mangësia në infrastrukturë për të mbrojtur nga sulmet kibernetike janë dyshqetësimet kryesore të drejtuesve ekzekutiv shqiptar. Sipas raportit të fundit të Forumit Ekonomik Global që ka identifikuar rreziqet kryesore globale për vitin 2023 në raportin e tij të fundit, shqetësimi i tretë është rritja e shpejtë e inflacionit i ndjekur nga problemet gjeopolitike që shkaktojnë krizën e lëndëve të para. Shqetësimi i pestë mbetet kriza e furnizimit me ushqime. Studimi mori parasysh pikpamjet e më shumë se 1200 ekspertëve global të rrezikut, politikbërësve dhe liderëve të industrisë. Ky raport bazohet në anketën e perceptimit të rreziqeve globale, që realizohet për 2 dekadash. Përgjigjet për anketimin mblodhen nga 7 shtatori deri më 5 tetor të vitit kaluar. Vitin e kaluar ndonse pandemia e COVID-19 ishte në kulmin e saj. Sëmundjet infektive ishin shqetësimi i pestë i drejtuesve ekzekutiv shqiptar, ndërsa i pari ishte kriza politike, luhatje të marrëdhënieve ndërshëndetësore, të ndjekura nga dëmtimi i mjedisit nga dora e njerëzit, pas mangësisë në masat e sigurisë kibernetike dhe kriza e borxhit. Shqetësimet ngritura nga drejtuesit shqiptar në raportin e vitit 2023 janë gjithashtu të ndryshme nga ato globale, ku mbizotëron kriza e furnizimit me energji, që është e para e ndjekur nga kriza e kostos së jetesës, inflacioni në rritje, kriza e furnizimit me ushqime dhe infrastruktura për të mbrojtur nga sulmet kibernetike. Kriza e kostos së jetesës do të jetë rreziku më i madh global gjatë 2 viteve të ardhshme, paralajmëroi raporti i rrezikeve globale, publikuar nga Forumi Ekonomik Botëror. Inflacioni global mbetet në nivele të larta pasi kostot e energjisë dhe ushqimi u rritën vitin e kaluar pas pushtimit të Ukrainës nga Rusia. Kufizimet e furnizimit të shkaktuara nga pandemia e koronavirusit kanë kontribuar gjithashtu në çmimet e larta të konsumit prej dekadash. Në raport thuhet se konflikti dhe tensionet gjeoekonomike kanë shkaktuar një sër rrezikesh të ndërlidhura globale. To përfshin vështirësitë e furnizimit me energji dhe ushqim, të cilat ka të ngjarë të vazhdojnë edhe për 2 vite të ardhshme, shoqëruar me rritje të madhe në koston e jetesës dhe shërbimi i borxhit. Po ashtu thuhet se kriza të tilla rrezikojnë të minojnë përpjekjet për të trajtuar rreziqe afatgjata, veçanërisht ato që lidhen me ndryshimet klimatike, biodiversitetin dhe investimet në kapitalin njerëzor. Raporti e përshkroi krizën e kostos së jetesës si rrezikun më të madh në terma afatshkurtër deri në vitin 2025. E ndjekur nga fatkeqësitë natyrore, ngjarje ekstreme të motit dhe përplasje gjeoekonomike. Rreziqet e afatshkurtra dominohen nga energjia, ushqimi, borxhi dhe fatkeqësitë, tha Sadia Zahidi, një drejtore menaxhuese e forumit, tekso raporti i cili u bën thirrje liderëve të veprojnë kolektivisht dhe me vendosmëri, duke balancuar pikpamjet afatshkurtra dhe afatgjata.